nëse dikush me ndonë të na friksoj me 63 mandate, ne syri dhe qërpikus na është dridhur nga tanket dhe jo nga mandatet. Por ama, ne duam që shqiptarët të jenë bashkë, ne duam dhe apelojmë, shqiptarët mos të ndahen, kështu siç pretendojnë dhe siç angazhohen ca grupe dhe lëvizje të votra. Prandaj kam të drejtën morale dhe kombëtare që ti thras cep më cep shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, radhituni dhe bashkohuni mas misionarëve, bëhuni të fortë, sepse vetëm duke u bashkuar, duke ndjekur rrugën e pa kompromis, realizojmë aspiratat e të parëve tanë.